4 vjet pas miratimit të reformës në drejtësi, qytetarët po shohin të zgënjur se si institucionet e reja të drejtësisë kanë rënë një nga një në duart e qeverisë. Byroja kombëtare e hetimit, që pretendohet se do të hetojë krimin e organizuar dhe njerëzit e pushtetit, është institucioni i fundit që po merret nën kontroll nga qeveria. Ajo ka diktuar skualifikimin e të gjithë kandidatëve duke lënë si emër të vetëm në listën e kandidatëve zëvendës drejtoren e përgjithshme të policisë Aida Hajna. Për postin e drejtuesit të BKH-s nuk ka garë. Qeveria e ka bërë edhe këtë si tenderat. Fituesi është i paracaktuar në mënyrë që qeveria ta përdorë sa herë të dojë dhe si dojë për të mbrojtur ortakët e krimit organizuar, siç ka bërë dhe në të shkuarën. Me të drejtë, vëzhguesit ndërkombëtar e kanë cilësuar të papranueshme dhe antiligjor vendimin për të skualifikuar kandidatë të tjerë, duke paraqitur Aida Hajnën si kandidate të vetme. Aida Hajna është botërisht e njohur për një nga skandalet më të mëdha të policisë shtetit, duke lënë të lirë të kërkuarin për trafik droge Naser Gashi, pasi ai u arrestua rastësisht në Durrës vitin e kaluar. Zëvendës drejtoria e përgjithshme e policisë, Aida Hajna, e ngarkuar me hetimin e këtij skandali, mbrojti policët që liruan trafikantin e drogës dhe pezulloi nga detyra policin që denoncoi skandalin. Ky polic sot është në azil, ndërsa Aida Hajna po bëhet gati drejtoi BKH-n si garanci për trafikantë të drogës dhe të tjerë kriminal në ortakëri.